Vendikosin te i pravërsisht numron 64 fëmijë si marrin shërbime direkt. Se numri total i fëmijëve apo të gjithë anëtarëve që ne pajisim në karton për persona cilëzuar fizike shkon 1834 për moment. Fëmijët fillojnë prej moshës 2 vjeçare deri te mosha 18 vjeçare. Pastaj grupi i të rritura prej 18 deri në 26, kështu që është edhe mosha mesatare dhe mosha e shtretë. Unë këtu ofroj shërbime fizioterapeutike për fëmijët të cilët kanë probleme të shumta siç është paraliza cerebrale, kontrakturat, hemipareza dhe vështirësitë e tjera të cilët janë të kombinuara. Ne këtu pra ofrojmë shërbime fizioterapeutike ku një seancë zgjat 45 minuta. Ofrojmë shërbime nga dita e hënë deri në ditën e premte. Për sa i përket pjesës a ka vështirësi apo jo me punu me fëmijët me aftësitë kufizuara, me paralizë cerebrale, e kemi të vështirë, pasi që vetë fakti që janë fëmijë me aftësitë kufizuara e vështirëson më shumë punën, por duke pasur shumë përkushtim mendoj që e kemi e bëjmë punën më të lehtë. Për të tonë smija smut, ku ka smija smut, zoti lujtë me mollë, me snos smija, me dalë pak, a me se ti pak, dy kone të ato e gëzoni. Donë që smija me se titë,